Në fund të një temë nga sporti, fjala është për seminarin e Federatës së Taekwondo së Malit të Zi, i cili në fundjavën e kaluar u zhvillua në Tuzë, në të cilën morën pjesë edhe ligjërues të njohur ndërkombëtar të këtij lloji sporti. Klubi i Taekwondos Besa nga Tuzi gjatë viteve ka qenë një ndër skuadrat më të suksesshme sportive në Malësi dhe her pas here ka përfaqësuar sportin tonë në qarqet më të larta të sportit ndërkombëtar. Besa, si një ndër klubet themeluese të Federatës së Taekwondos në Malë të Zi, ditë më parë organizoi seminar treditor në të cilin mori pjesë një numër i madh garuesish nga Mali i Zi dhe figura të njohura ndërkombëtare të këtij sporti. Për çka konkretisht është fjala? Flet kryetari i klubit Besa, Nikol Gegaj. Këto ditë gjatë vikendit u mbajt seminari për breza, kukivon dhe seminari për refera. Pra nga ana e mjeshtit Kim Jong-ki për breza, si dhe nga ana e mjeshtit madhën nga Kroacia Miroslav Brezhan, seminari për refera. Pra në këto seminare të dyja do të filloj sparit me seminarin që filloj, seminari për breza, ku duelen 33 mjeshtra, 3 në Malëzi. Ne po ashtu patëm derin që për holësira tjera në lidhje me këtë seminar, të marrim mendimin e njerit ndërligjëruesve me famë, zotit Miroslav Brezhan, që është mjeshtër i madhi gradës 8 dan, refer internacional i klasës së parë dhe instruktor i njohur për taekwondo. Këtë vikend kam pasur seminar në rregullave gjyqësore, të cilat janë shumë të rëndësishme për çdo sport. Seminari u mbajt të premten gjatë orëve të pasdites, të shtunën dhe të dielën në mëngjes dhe në mbrëmje, dhe bëhet fjalë për shumë orë pune ku në mes tirash u sarohen rregullat e ndryshme të referimit, me fokus të posaçëm në rregullat që priten të ndryshohen në të ardhmen e afërt. Duke pasur parasysh se taekwondoja është një sport olimpik, Komiteti Ndërkombëtar Olimpik ka vendosur se rregullat e sportit në fjalë të përshtaten me parimet olimpike, zësisht që luftimet të bëhen sa më të sigurta, si edhe të shmangen rreziqet për lëndime. Po ashtu parashihet edhe përdorimi i mburojave elektronike, të cilat regjistrojnë goditjet dhe emitojnë automatikisht pojenet në monitor. Prandaj edhe ulin faktorin e gabimit njerëzor në minimum gjatë arbitrazhit. Mirë po, unë nuk kam ardhur vetëm për të ligjëruar në këtë seminar, por edhe si përfaqësues si organizatës Misioni Botëror i Sportit, me qendër në Koreën e Jugut e se përfshin 25 sporte të ndryshme, në mes të cilave statusin më të posaçëm e ka taekwondoja, që është sport nacional korean. Dhe si tillë, unë përfaqësoj këtë organizatë në Evropë dhe si detyre kam të gjej njerëzit se me punën e tyre kontribuojnë në afirmimin e këtij sporti në vendin e vetë. Dhe një prej tyre është pa dyshim edhe Nikol Gegaj, të cilit me rastin e këti seminari kam pasur nderin t'i dorëzoj një çmim të lartë, citat nga organizata World Sports Mission. Zoti Gegaj shprehu kënaqësinë që puna e tij, por edhe ajo e klubit Besa, është vlerësuar nga vetë shteti am i këtij sporti, tashmë në ekspansion, dhe tha se kjo do t'i jap motiv më të madh që të vazhdoj punën e palodhshme në këtë sferë. A i pastaj shtoj se shumë pozitiv është edhe fakti se në aktivitetet e tyre merë pjesë një numër jo i vogël vajzash, njërën prej të cilave pyetën për mbresat e saj nga ky seminar. Unë mendoj se kam përfituar shumë me këtë seminar, kam mësuar shumë gjëra të reja dhe jam shumë mërkënaqër që se kam pa mundësi që të marrë pjesë në një seminar të cilin e kam bajt një mjeshtër i malë si që është Kim Jong-ki. Biseduam edhe me Driton Junçain, sportist më me përvojë i klubit Besa, i cili tha se gjatë viteve të fundit ka vënë re për parim në këtë sport në Malë të Zi dhe për vlerën e seminarit në fjalë u shpreh. Këto seminare gjithmonë të ne ngrisin nivel, na bëjnë korrigjimet, vazhdojnë të na japin gjërat e reja që ne i kemi ndoshta të gabueshme ose kemi nevojë për korrigjim. Këto seminare janë gjithmonë mirëardhëna tek klubi jonë. Bashkëbiseduesit tanë dhanë mesazhe pozitive për të rinjtë dhe sportin në Malësi dhe premtuan se sukseset e tyre nuk do të mungojnë me kalimin e kohës. Edhe përkundër problemeve të tyre me buxhetin, i cili ende nuk ka fituar përkrahje nga institucionet komunale.